Horoskopi ditor e hën 6 qershor 2022. Dashi, po mundoheni të rinovoni energjin tuaj në sajt të ndikimit të favorshëm të yjeve. Dikush ka zgjedhur një rrugëtim të ri lidhur me studimet apo me ndryshimin e punës. Mund të ketë edhe ndonjë ndryshim për shkak të një problemi shëndetësor. Parashikohet një ditë e cila do t'ju gjejë të karikuar me energji dhe gati për të arritur synime që i keni vendosur vetes. Dashuria parashikohet të marë qendrën e vëmendjes. Demi, parashikohet një ditë interesante gjatë së cilës mund të arrini një synim që i keni vendosur vetes. Megjithatë, për shkak të ndikimit të yjeve, duhet të thënë se nuk do të mungojnë as pengesat. Në dashuri duhet të ndiqni rrugën e drejtë, pasi në të kundërt do të rrezikoni shumë. Binjakët, nuk do të jetë një ditë e lehtë për ju, pasi planetët do të kenë ndikim të kundërt, nuk do t'i kënaqin pritshmëritë tuaja lidhur me një rinovim kontrate. Nga ana tjetër, duhet ta shfrytëzoni këtë ditë sa më mirë. Pasi ndikimi pozitiv i hënës do t'ju dhurojë më shumë optimizëm. Gjithë ata persona që kanë një problem ligjor, kjo ditë do t'i gjejë të tensionuar dhe nervoz. Bëni durim, pasi zgjidhja do të jetë e afërt. Duhet thënë që do të ketë një rizgjim sa i takon dashurisë. Po ashtu, duhet të tregoheni më të gatshëm lidhur me takimet e reja. Luani, do t'jeni shumë të ngarkuar psikologjikisht dhe me gjasa do t'i kapni të gjitha mundësit të cilat do t'ju afrohen, pasi ju takon juve që të hithni hapin e parë. Yjet nuk do të kenë ndikim të favorshëm në shenjën tuaj dhe nuk kudhëzojnë rrugë të mirë për të ndjekur dhe vepruar. Nëse jeni në pritje të një lajmi, duhet të qartësoni synimin tuaj. Virgjëresha, po jetoni në një fazë shumë të veçantë të jetës tuaj. Në sferën profesionale nuk e keni të lehtë që të bëni gjithsa dëshironi. Duhet të tregoheni të kujdesshëm lidhur me çështjet financiare, pasi e keni punën pisk. Hëna do t'yjë në shenjën tuaj dhe do t'ju dhurojë emocione të bukura. Nëse dikush nuk ju përgjigjet ndjenjave tuaja, hiqni dorë. Peshorja, historitë e dashurisë që të rriqen zvarr prej kohësh mund të hasin në të papritura. Bëni mirë që të prisni degët e thara dhe të vazhdoni përpara. Në sferën profesionale, duhen bërë disa zgjedhje, edhe pse mund të jenë drastike. Nëse keni një veprimtari të pavarur, mund të vendosni të ndryshoni rrugë dhe t'i përkushtoheni sektorëve të rinj. Peshorja, edhe pse keni patur probleme në punë dhe dashuri, tashmë do të ndiheni më të shkëputur prej tyre. Do të duhet shumë durim për të kaluar këtë fazë kritike. Financat tuaja do vinë duke u përmirësuar. Jeni në rrugën e duhur. Akrepi, sot yjet ofrojnë frymën e duhur për të kryer projektet në çift që ju interesojnë. Për disa nga shenjat, një festë e bukur është gjithashtu në horizont. Për beqarët do të ketë shumë mundësi të favorshme për të takuar shpirtin binjak. Mos i humbisni këto mundësi. Ndërsa puna sot do të vazhdoj pa probleme, por nëse keni diçka për të thonë, vazhdoni. Keni yjet në favorin tuaj. Shigjetari, personat që kanë kaluar një krizë të fortë në punë apo në dashuri, tashmë do të mund të përfitojnë nga ndikimi pozitiv i yjeve. Nëse gjërat kanë shkuar keq në të kaluarën, tashmë duhet të mendoheni që gjërat ecin më mirë. Këshillohet të braktisni rrugët që nuk ju kanë çuar askund, për të ndjekur strategji të reja. Bricjapi, të lindurit e kësaj shenje do të ndjejnë nevojën për të përmirësuar dhe do të ndihen nën tension. Nëse po përjetoni një fazë të komplikuar në dashuri, duhet të mendoheni të qartësoheni me veten, pasi ditët në vijim do të sjellin përmirësime. Ujori, do të jetë një ditë e cila do t'ju gjejë në siklet. Kush ka përjetuar një krizë në pjesën e parë të ditës, do e gjej veten të bllokuar për shkak se nuk shkëputet dot. Edhe çiftet e konsoliduara duhet të bëjnë një sqarim thelbësor për të vijuar në një rrugë të re. Nëse keni vënë re një distancë nga njeriu i zemrës, ka ardhur momenti për të kërkuar shpjegime. Peshqit, për të lindurit e kësaj shenje e rëndësishme është të gjendet autonomia, edhe pse mund të ketë disa situata të parehatshme. Do të hasni në pengesa të papritura dhe luhatje në raportin në çift. Yjet këshillojnë që të mos reagoni pa u menduar mirë.